Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton, thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Lëngu që bën pastrimin e gurve në veshka dhe tëmth. Statistikat botërore thonë se 1/10 persona vuajnë nga gurve në veshka. Si pas të dhënave, shkaktare kryesore i këti problemi mbetet sasia e mangët e ujit, ngrënja e ushqimeve shumë të kripura ose të ëmbla. Shkaktarët të tjerë janë mungesa aktivitetit fizik, ndëryret kirurgjikale për rënë në peshë, bipesha dhe infeksionet. Reziku i formimit të gurve në veshka është i lartë dhe falë konsumit të sheqerit. Si formohen gurët në veshka? Akumulimi i një numri të madh mbetjesh dhe rënja nivelit të lëngjeve në trup, nxit formimin e kristaleve. Këto të fundit bashkohen në masë të fortë dhe krijojnë gurë në veshka. Gurët mund të qëndrojnë në veshka ose në rrugët ndërmjet traktit urinar. Nëse gurët janë të mëdhenjë, gjatë lëvizjes ato shkaktojnë dhimbje. Nëse janë të vegjël, ato dalin nga organizmi pa dhimbje. Për të parandaluar formimin e gurëve, njeriu duhet të pijë shumë ujë dhe lëngje të tjera. Ndërmjet këshillave të mëposhtme do të mund të mësoni se si të shmangni formimin e gurëve në veshka. Çfarë duhet të shmangni dhe çfarë duhet të konsumoni? Shmangni ushqimet me shumë kalcium. Shmangni ushqimet me shumë krip. Konsumoni më pak ushqime me proteinë shtazore. Mos konsumoni soje, lajthi, sheqer, kikirik, bajame, çaj të zi dhe spinaq. Konsumoni limon, limoni përmban acid citrik që për shkrin kristalet e kalciumit. Shalqini është i mirë sepse stimulon heqjen e gurve në veshka. Kaliumi shkrin gurët në veshka. Pini një gotë me ujë përpara se të flini dhe kur të zgjoheni. Lëngu i mëposhtëm sipas udhëzimeve do ju vinë në ndihmë në trajtimin natural të gurve në veshka. Ky lëng është i rekomandueshëm edhe për gurët e tëmthit. Receta e lëngut kundër gurve në veshka dhe tëmth. Përbërësit: 4 thele spinaqi pa lëkurë, 1 limon i qëruar, 1 portokall i qëruar, 1 moll, 4 kuba akulli ose pak ujë sipas dëshirës. Mund t'i shtoni gjethe majdanozi nëse dëshironi. Përgatitja: përzini të gjitha përbërësit në një mikser dhe pini me një herë. Efektet e kësaj pije janë të shpejta dhe domethënëse. Këtë lëng mund ta pini çdo ditë për rreth 20 ditë dhe ta përsërisni për disa muaj derisa të vini re për mirësimin. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj, në mënyrë që t'informohet dhe miqtë e tu.